të them që kanë qenë dy gjëra në të cilat unë besoj që janë filluar, por që nuk janë përfunduar. Një ka qenë që çështja e financimit të rregullohet përmes sistemit buxhetor dhe të jetë një zë buxhetor në buxhet të Republikës. Dhe çështja e dytë që ne atëherë nuk ishim fort të pajtueshmëri ishte pjesëmarrja në vendimarrje, duke marrë parasysh që kishte zëra dhe nga shoqëria civile që duhet të jenë pjesë e vendimarrjes. Ndërsa për qenë pjesë e vendimarrjes janë dyse procedura tjera, nuk mund të jetë thjesht shoqëria dhe civile që të jetë pjesë e vendimarrjes, por të jetë pjesë e para përgatitjes për vendimarrje, po jo vendimarrje sepse për me hynë vendimarrje të procedura tjera të cilat prashkin. Pra ishin dy gjana të cilat që nga atëherë, kur kam qenë Ministri i Integrimit, i kemi diskutu dhe besoj që tani jemi në pozita tjera, unë si Ministri i Financave në pozitë tjetër për të diskutu. Ju e thatë që një shumica e projekteve, respektive që përkrajt që ka orë për shumësin civile është nga donacionet e ndryshme, të cilat nga dalë të shtarave po pështeren, kuptimin jo të keqë për shumësin civile, asë për shumësin kësovare, për mirë po tani kemi lënë një pas tjetër, që është paza në shta e zhvillime dhe fonde e zhvillimore që si shtetë është ma mirë që të orientohin jo të një tenarim të pjesë aksoj, dhe në shta pjesë e cila kërkot pak ma shumë edhe inovativitet, edhe gana ju, edhe gana jo, për të trajtu këtë qështje, por normalisht edhe për të funksionalizu. Në kuptimin e zërave konkret, në qëfar boaz e ne mund të ndërtojt një proces në proces të tjë. Besoj që ajo 20% që apo 25% sotat dhe sa ka vlesu dhe studimi që financuat nga fondet publike, duke u koncentru ma shumë të fondet publike, por me karakter lokal, dhe në shumë atë vogla që kam pa që mund tjede në 10.000 euro, sepse është një pak në qështje procedurave të prokurimit që është ma atje, është ma përshlitume, unë mendoj që kjo së është rruga vetme, dhe së është rruga e mirë e përdurimit fondet publike. Do të jem shumë e hapur me juve, sepse besoj që këtu më po ka pasaj që është edhe të prioriteteve, mande ka pak lobimeve, kush për qëfar organizate, mande i kjo në mjërë të drejtë për drejtë, në një formë për i kushëzën edhe rezultatet e caktume të përruptimeve, të zilat nuk janë gjithmonë krejt objektive në basë asoj, sepse është një procedur pak ma shpejt pritjet të cilat bëhen, unë mendoj që është një perceptim, unë vetëm që pjesë e shoqërisë civile një pjesë mirë të jetës time, dhe perceptimi është në përgjithësi që financimet të cilat bëhen pastaj të determinojnë edhe rezultatin e përcaktuar të një objektive apo të gjëra të tilla. Edhe mendoj që kjo nga këndvështrimi i ynë duhet të hiqet si perceptim. Sa i përket çështjes së fondeve, edhe një që është ka qenë një grupi cili ka punu në hartimin e strategjisë qeveritare sa i përket çështjes bashkëpunimit me shoqëritë civile dhe rritjes së transparencës për diskutimet rreth fondeve. Ministria e Financave ka qenë pjesë e këtyre grupeve dhe realisht në kuadër të kësaj strategjie përcaktohet edhe forma të bashkëpunimit, por jo në mënyrë specifike cilat bashkëpunimi në fushën e financave. Do njëmi nga që të ulemi, ta ne jemi në moment të rëndësishëm, jemi në një moment kur flasim për kërkonizën e pasmesme të shpenzimeve. Për të mos qenë kjo çështje vetëm ad hoc e momentit dhe në kornizën e fatmesme të shpenzimeve ne paraqesim edhe zëra buxhetuar me karakter afatmese të cilat kanë një synim. Dhe synimi është me udhëtuar një pjesë e buxhetit dhe pastaj me caktuar kriteret e shpenzimit të atij buxheti. Prandaj në këtë drejtim unë besoj që jam i gatshëm të bashkëpunoj me juve me të gjitha organizatat në këtë rast me një grup të cili do të fletë në emër të tjerë dhe ju do të mos e zgjidhni veç që të përcaktojmë disa kritere. Unë besoj që nuk do të jetë problematike me fut një zë buxhetor në buxhetin e shtetit, respektivisht në kornizën e pasmesme të shpenzimeve, sepse tash nuk kemi buxhet çështë në proces, por në kornizën e pasmesme të shpenzimeve, që i përcaktojmë kornizat e gjëra të buxhetit për vitin 2015 tutje.